O Luani, Kiara I bën dedikim nga shtëpia Luizit, zgjohem dhe fle për balteje. Këngëtari Luiz Ejllit ka shprehur shqetësim në lidhje me moderatorin Kiara Tito teksa bisedon me vistin brenda shtëpisë. Ai ka thënë se nuk e di si është Kiara nga jashtë. Me sa duket shqetësimi më I madh I Luizit, janë ato që kanë shkruar portalet për të dhe se si po I përballon ajo. Ndërkohë Kiara nuk ka vonuar me reagimin e saj në rrjetet sociale duke e mbështetur Luizin, duke I garantuar se është me të. Zgjohem dhe fle për balte, 24-24 vetëm e ty, vazhdo për para, Luani im ka thënë ajo ndër të tjera.